ka kushtuar plot 59 milion euro për kilometër rruga Prejari Thuman Kashar, e ndërtuar nga oligarku Bashkimula i kompanisë Gener 2. Rruga do të sjellë mbi 1.5 miliard euro të ardhura për koncesionarin Mik të Ramës për 35 vite të ardhshme. Do të vijë një taks që nis nga 2.1 euro për mjetet e vogla, përpos vlerës së kontratës që ka kushtuar mbi 435 milion euro nga taksat e shqiptarve. Vilje mbi vilje për popullin, për pa u inauguruar mirë, urës Thuman Kashari është hapur betoni. Pamjet skandaloze të punimeve të kompanisë Ulajt janë siguruar ekskluzivisht për redaksin ton. Betoni i cilësisë dobët është hapur për gjaturës duke e bërë të duket sikur është rrjepur.